Qeveria ka miratuar një vendim bi bazë të cilit janë bërë disa ndryshime në politikat e arsimore në vend. Ministri e Arsimit e Viskushi tha se studentët që kanë një mesatare mbi 8.5 dhe që zgjedhin studime në degët prioritare, do të përfitojnë një burs prej 20.000 lekësh çdo muaj. Por kjo sigurisht që ka një klauzol që duhet respektuar. Te kjo ndihmë financiare futen të gjithë maturantët që në rezultatet e provimit të maturës është vlerësuar me notën 10 aktualisht, si pas vendimit që është në fuqi, ne kemi shpalur një list të programeve prioritare, si që janë bujqësia, disa ingjineri, bujqësia, turizmi, mësuesia, dhe ndërko të gjithë ata maturantë që kanë mesatare mbi 8.5 dhe që zgjedhin një nga këto programe prioritare, përfitojnë një bursë sa paga minimale, gjdo muaj dhe ndërko detyrimi të tyre është që pas diplomimit të qëndrojnë tre vite të japin kontribut për vëndin. Dhe të njëjtën bursë sa paga minimale, gjdo muaj e përfitojnë edhe studentët ekselent që janë me të gjitha djeta në matur dhe të, tre, të katërta provimet e, diplo, e maturës, ashtu si kurse dhe ata që fitojnë olimpiada në dërkomtare. Ku konsistojnë ndryshimet e sotme? Së pari, ne kemi vendosur që t'indajmë kuotat për këto bursa si pas universiteteve. Pra i gjithë budgeti që Ministri Arsimit ka në dispozicion për mbështetje studentore për bursa studimi, t'indaj me kuota si pas universiteteve në varsi të numri të studentve që ata kanë dhe të programeve të studimit që janë pies e listës së programeve prioritare. Së dyti, kemi vendosur të heqim kriterin 8.5 të mesatares për të gjitha ta që përfitojnë bursa duke ndjekur këto programe studimi. U shi undale dhe tek situata me provime të maturës në vend, Ministre theksoj se në datën 3 korik maturantët që kanë konstatuar problematika do të bëhet kërkesa për i vlerësim. Ndryshimi uh, që kishte matura e këti viti në regulore ka qënë pikërisht ky që lejohet riblerësimi i testit. Pra nëse konstatohet që korrigjimi ka gabime, ne japim të drejton që të ndryshojmë lërësimin. Dje, ka qënë dita kur maturantët bëjnë aplikimin në i Albania për të marrë një kopje të testit, për të parë. Dhe në datën 3, e kemi përcaktuar dhe është shpalur një oftimi, ta shmë të gjithë maturantët e din, në datën 3 korrik, maturantët që kanë konstatuar problematika, do të shkojnë të këshkolla e tyre dhe bashkë me mësuesen dhe me një ekip që përbohet nga mësuesit e lëndës dhe drejtë resha, nëse konstatojnë të gjithë bashkë, pra nuk i lijet këvlerësimve të maturantit, po së bashku me mësueset e shkollës, nëse konstatojnë që ka gabime, atër është vetë shkolla që e dërgon kërkesën për rivlerësim në qëndrën e shërbimeve arsimore. Qeveria Shqiptare për gjatë këtyre viteve ka kryer disa reformat e rëndësishme në sistemin arsimor në vend.